kusë ndëruar, unë jam Libertas Pahiu, kjo është intervista për prive intervista gjarët se konshë. Le taftojnë VIP-in me të qmuar vlovin e zdikuna këngtojnë me të marë Kalemin, hajde Kalem. Pa unë s'ma dënë. Atër, kjo është intervista 60 sekundra. Ju lutëm prezentohuni. Mi më oma gjithë, unë jam Kalem Zeneli, janë oma bu një intervjist 60 sekundra. Shka dojnë të mvesën, unë jam i gasë me deklamu. Cik cak, cik cak, cik cak, prive! Kalem, kur keni puthur për herë të fundit? Kur, na familjarisht nuk puthum. A jeni i zhurmë shumë në shtratë? Valoj, na familjarisht e ja zhurma gji. Bile pinjeve, pi krejtnive, baba pisket ma shumëti. Lje që pisket për në vatë t'lojme, me bo një thmi, me bo kraj, jo që pisket për dhe rej pasha zutin. Kalem, ku ka qenë puthja jote e fundit, ose e para? Oj, valoj, ndoket para 3 vjetë, nuk e di se, ju më dolë me i femen Prishtinës, edhe nuk i di kësa ka fiqë që të më ka shtit e qiftat, ke tërë shko, sas më po. Burë, sas po shrike, u duf ke me alip goje me batari. Edhe po duf ke me ruse pion që që të rëkujnë prajnë, fukë, shpa shesha san. Ha. Cilë është vendi më i çuditshëm që keni bërë dashuri? Vendi më i çuditshëm që kena bërë dashuri në Blime. Shka kishe dashtë me thonë pas vdekjes të ndë? Kisha dashtë me thonë që kalemi gjallë të ko palivretka. Prej kohit të keni për i ardhjen. Prej majmunit. Shka urejni mes e shumëti? Mas shumëti e urejje e neguis. Cilat femra ju pëlqejnë? Manikenet. Jaja, manikenet janë t'likësta, leja t'un. T'likësta? Po. Hulla. Po. Edhe bicikla, hull, po. Cilë është ushqimi juaj i preferuar? Ushqimi detit. Për shembull, flinjat në plazh. Kalem për fund, a jeni dashuruar? Njit, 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 nj